Grupi me i madhë në Parlamentin Gjermanë së duhu të suhu i partitë së kancelares Merkel dhe Halad dhe Kristian Social ofrojtë të ndërmjetësu një dialog gjithë përfshirës me shqeveriz dhe opozitës në Shqipëri për të dhënë zgjidje krizës politika. Një deklaratë të dy deputetve Johan Vadenfyll dhe Kristian Schmid thuet se për të arritur këtë, palët duhet të jenë dhe gatshme për kompromisa dhe të mos përjashtojnë as një tem në diskutimet e tyre. Ne jemi edhe më tejtë gatshme që të kontribuojmë për hapjene një dialogu ndërmjetë qeveriz dhe opozitës për të kapërcyrë krizën por kjo mund të funksionoj vetëm nëse të dyja palët hynë në bisedime pa vendosur para kushte. Gjithashtu nuk duhet të përjashtohet as një tem. Unioni Kristian Demokrat dhe Kristian Social shprejtë se mungesa opozitës në zgjedi do të cënoj standarte demokratike të procesit dhe sugjeron si opcion shtyrjen e datës së tyre. Zgjedi pa të papjes në opozitës janë problematike në aspektin demokratik, prandaj duhen vënë vë në tryez të gjitha opcionet që u garantojnë qytetareve dhe qytetarve mundësi të vërteta për të zgjedur në zgjedi lokale. Këtu hyn edhe masat e jashtëzakonshme si për shembull shtyrja e datës së zgjedhjeve lokale. Të DUCS u dënojnë dhunën në protestën e opozitës dhe paralajmërojnë se çdo përshkallëzim i situatës rrezikon të stopojë rrugën e integrimin e vendit. Protestat e përsëritura në Shqipëri janë një shenjë pa së shumë qytetarëve. Aktet e dhunës i dënojmë thellësisht. Është përgjegjësia e vendimarrësve të politikës që të sillen të arsyeshëm në këtë situatë dhe që me të gjitha forcat të përpiqen për ta qetësuar gjendjen. Nëse kjo nuk do të ndodhë, ekziston rreziku që vendit të mbyllet rruga drejt Europës. Në fund të reagimit për Deutsche Welle, grupit grupi CDU-CSU thotë se bashkësisë ndërkombëtare nuk i interesojnë konfliktet politike ndër por stabiliteti demokratik i Shqipërisë.